Përshëndetje nxënës të dashur. Un jam Mentor Hajrizi, mësimdhënës i gjuhës shqipe. Sot do të mësojmë për poezinë Krijimi i Rruzullimit. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Lexon biografinë e Pjetër Bogdanit. Flet për elementet që sipas autorit krijuan botën. Tregon si shprehet krijimi i rruzullimit. Fjalët kyç, Pjetër Bogdani, poezi, krijim, rruzullim, elemente, dhe për të vazhduar me burimin pra që e kemi tekstin mësimor, leximi letrar 8, që mund të gjeni në faqe 6, po ashtu kemi marrë edhe disa materialet të tjera që janë të rëndësishme e që i kemi shkputur pra nga interneti. Vazhdojmë. Pra, po shohim figurën e Pjetër Bogdanit. Pra, këtu e shohim Pjetër Bogdanin. Vazhdojmë. Bogdani lindi në Gur të Hasit, afër Prizrenit më 1630. Është shkolluar në qendra të njohura në filozofi, teologji, dhe në gjuhët e lindjes. Pasi shugurohet prift, shërben në Shkodër një kohë të gjatë. Gjatë kësaj kohe është angazhuar edhe në lëvizjet kombëtare kundër pushtuesit Osman. I sëmur rënd nga Murtaja vdes në Prishtinë më 6 dhjetor 1689. Turqit në shenjë hakmarjeje pas një kohë të shkurtër, e zhvarrosin dhe trupin e tij u ahedhin qenve në tregun e Prishtinës. Në historinë e letërsisë shqiptare, Bogdani njihet si krijues i prozës më të hershme. Ai ka vazhduar me mjeshtri traditën e shkrimit shqip, të filluar nga Gjon Buzuku, Pjetër Budi dhe Frank Bardhi. Vepra e ti e njohur është Qeta e Profetëve, e botuar në Padov të Italisë. Pra, vepra është botuar në Padov të Italisë më 1685. Tani po e shohim edhe poezin e ti tashmë shumë të njohur me titullin Krijimi i Rruzullimit. Unë nuk do t'a lexoj, ju vetëm po e shihni se kjo është pra poezia e autorit dhe po ashtu këtë poezi e keni edhe në librin që mësoni me të në shkollë. Unë dua që të flas më shumë për poezin, por jo t'a lexoj tani. Poeti e shpreh krijimin e rruzullimit përmes strofave me 8 vargje. Vargjet janë me nga 13 rokje. Rima është e brendshme, do me thënë me ngjashmëri tingullore në trup të vargjeve dhe në fund të tyre. Katër elementet që sipas Bogdanit e kanë krijuar botën janë qielli, dheu, deti, zjarmi, pra ajri, toka, uji dhe zjarri. Në këtë poezi që mbështetet në literaturën fetare, i gjejmë edhe elementet e para të një poezie filozofike. Autori gjithashtu përpiqet të i shpjegoj dukuritë natyrore. Në këtë poezi gjejmë edhe elemente lirike. Kur thot se mbë qjellët nuk ishte as yll, as dielli, poeti e lidh atë me gjendjen e tashme të natyrës së formuar, e cila ma gjeps syrin dhe shpirtin e njeriut. Mendimi poetik në këtë vjersh jepet me anë të shkallëzimit. Në fillim përshkruhen trupat qjellor,
Pastaj toka përshkruhet si rruzull dhe dukurit natyrore të saj në lidhje me piklat e ujit, në lidhje me ujin. Enumeracioni apo numërimi artistik i përdorur në poezi na bën ta imagjinojmë natyrën në një rend të caktuar strukturor, pra të vendosur në një rregull bukurie dhe përsosmërie. Në strofën e dytë të poezisë është përdorur edhe anafora si figurë stilistike. Punë e pavarur. Në një tabel, në anën e majt, shënoni disa fjalë, ashtu si i ka shkruar Bogdani, ndërsa në anën e djathtë, ashtu si shkruhen në gjuhën e sotme. Këtë punë, pra, ju duhet ta bëni në shtëpi, dhe unë po e paraqes tabelën. Kjo është tabela, pra, në anën e majt, ju do t'i shkruani fjalët e Bogdanit, dhe në anën e djathtë fjalët në gjuhën e sotme. Ju uroj punë të mbarë. Duke shpresuar se ju do ta punoni detyrën mirë dhe nuk do të hasni në probleme gjatë detyrës që e keni për ta bërë, po ju përshëndes dhe miru pafshim në orën tjetër.